Ok, zotë kryeministër, të kthehem pak tek Tirana, te gara për Tiranën. Ok, kundërshtarin thoni nuk e konsideroni. Po, bilanci për Tiranën. Dhe më lejoni t'ju bëj një pyetje. I besoni vërtet që kryetari i bashkisë Erjon Velia e ka mbjell 1 milion pem? Nuk i kam numëruar, keni numëruar ju? Jo, kam bërë një llogari, kam bërë një llogari timen, po ju, ai keni. Jo, unë nuk i kam numëruar. Dhe përderisa sa si kam numëruar, nuk mund të them. Unë nuk kam numëruar, po di që Milano që është kryeqyteti, qyteti më sakt, më i gjelbëruar në gjithë Europën, ka 460.000 pem, jo 1 milion. Milano, kryeqyteti më i gjelbëruar. Nëse keni mbjell 1 milion, jeni për Guinness, për rekord. Unë di që unë nuk i kam numëruar personalisht 1 milion pem, unë kam qenë kryetar bashkie, kam mbjell thuajse përveç disa segmenteve shumë të shkurtra në akset rrugore, po marr repet që janë lana e shalvareve apo nga ana tjetër disa repe, ose këto tek rruga Elbasanit, ose tek Tuk, të gjitha pemët e tjera që ju shioni në verë, që ju hiej zojnë, ku jemi makinës. Nuk hiej asë një gjë, kur kalon në qëndër të Tiranës, nuk ke një pem ku të fusë shkokën për të bërgje. Të gjitha pemët që ju shioni në rrugë, po flasë për rrugët, unë nuk po flasë ku kalon në qëndër Tiranës, Qendra e Tiranës ka më shumë gjelbrim se çka pasur ndonjëherë. Pra i keni mbjell ju, ju lali eri këto. Ato që janë në qendrën e Tiranës. Ato që janë në qendrën e Tiranës, rreth rrotullit Sheshit i kanë mbjell lali eri. Un po flas për rrugët kryesore të Tiranës, janë pemë që i kanë mbjellur unë atko, që tani janë rritur dhe që hiezojnë gjithandej, dhe që kur vinë të huaj në Shqipëri të gjithë vizitorët ose kur vinë shqiptarët që kanë kohë pa ardhur thonë bos sa gjelbrim kanë Tiranë. Vërtet? Yes.